Ndodhem në këndin e intervistës, do të flasim sot për çështjen çame, duke qenë se gjithë kjo javë i është kushtuar çamërisë dhe çështjes çame, ndërkohë që dita e nesërme do të përkujtohet edhe 70 vjetori i genocidit grek ndaj popullsisë çame. Kjo çështje u ngrit edhe sot në parlament nga deputetët e PDU-s, të cilët mbajtën fjalimet përkatëse në kuvend edhe për një sensibilizim të gjerë dhe për reagimin e shtetit shqiptar për t'ia kërkuar direkt Greqisë zgjidhjen e kësaj çështje. Unë sot jam me një prej përfaqësuesve deputetëve të PDU-s, zotin Dashamir Tahiri, cilin e falenderoj. Faleminderit dhe mirë se vjen. Mirë se gjeta. Me që jemi në një javë të tillë kaq të rëndësishme për çështjen çame, por edhe për gjithë çështjen gjithë shqiptare, do doja fillimisht nga ju një vlerësim se si ka përparuar, si ka hecur kjo çështje. Siç e dim të gjithë, çështja çame nga 44 ose ku do ta thosh në konferencën e paqes, është diskutuar me një zë të madh nga diktatorja e asaj kohe, ku është treguar si njeriu më nacionalist ose si shequr tërkohë. Dhe u morë për bazë deri diku, si që thonë dhe historianët sot. Pastaj u bë pjesë e pazare fuqive të mëdha. Në bazë barimit të luftës dy botërore, ne e dimë të gjithë që Shqipëria mbeti në krahun e Rusisë, Greqia mbeti në krahun e Aleatëve. Dhe tërkohën, Greqia ka lozu me të njëjtë kartë në çamët. Herë pas here ka rënë për gjërat dakord, bile sa di unë konferencë e paqes ka rënë dakord dhe për të hapur shkolla shqipe të ktheheshin çamët, nga krau tjetër, me anë të Moskës apo pjesës tjetër, të regjimit të asaj kohë, i ktheu çamët, në 52-53 i bëri shtetë tashme pa hirë, dhe nuk i la të ktheheshin më. Pas i filloj dhe në 60-jetën grupin e Temesejkës, ta hodhi balë tërkohën, i ka bajtur si qytetar të dorës dytë, deri në 90-jetën. Në 90-jetën u krijoa për herë të parë shoqata çamëria, filloj me pretendimet e saj, filluan disa herë nga politika nga 93-shin, më duket, ose ka që me anë të shoqatës është bërë kërkesë, u ngritën disa herë shumë pak zërat, por nuk ishim të organizuar. Një pjesë tjetër, në vitin 94 patëm deputet, tasaj kohë Parlamenti Shqiptar, me i kërkesë të tyre dhe presidentin e asaj kohë, zotin Sali Berisha, u njëjtë dita e genocidit, 27 qeshori. Dita e nesërme. Edhe kjo ishte pjesa e parë që lëvizja e Parlamentit Shqiptar për ta njëjtë. Më vonë, si që rodhën të vitet 97 lëvizën këto, krekët po treguan forcën e tyre ndaj qeverisë, si që kanë treguar tërkohën ndaj qeverive shqiptare. Pati një lëvizje në 2004-ën, që ishte ajo rezoluta, rezoluta që doli pas 9 vitesh gazetarët e parlamentit. Në 2004-ën patëm një protest të gjithë në që bej rezoluta në thanë që s'kaloj dhe proces verbal vërtet nuk ishte shënuar që s'kish kaluar, po ishte lënë pezu, si që dim të gjithë se të zorën parametjeve. Në 2004-ën ne pasi e pam që dollëm të shkënjyre nga parlamenti shqiptarë në 2004-ën, u drejtuam vetë në 2005-ën dhe krijuam një forcë politike që është përdyrë, dhe Tahir Muhedinin, që sot është presidenti Derit dhe deputet Qarku Tiranës. Nuk po bëj historikun, po bëj historikun si ka filluar. Gjatë sa kohë ka patur dhe takime në Amerikë dhe përbjet shoqatës Vatra, ka patur dhe kërkesat të tjera, është gritur dhe njëherë, mos gaboj, nga kryeministri Ilir Meta në Athinë, që u thotë çështja çame.
Por të gjitha këto kanë mbetur. Edhe nga ministrat e jashtëm është ngritur si çështja. Çështja është sa ka përparuar në fakt. Nuk ka përparuar, është në një çështje që për herë të parë ka dalë tani me qeverinë e re që e kanë xhier janë zorën Venezuelos, po prap ka mbetur atje ku ishte. Të çështjet shqiptare, nuk se ka përparuar ka ecur përpara. Në qoftë se ne nuk heqim ligjin e luftës, nuk përparo kjo çështje. Ligji i luftës mbahet pezu vetëm për pronat e çamëve. Pronat e shqiptarëve të çamërisë. Po më tepër për pronat e çamëve. Se siç e di mirë, ne ato janë të ngrira në ngrirje konservative të luftës. Dhe kjo ngrirje do të duroj deri në 99 vjet. Pas 99 vjetëve, ata kanë të drejtën e tyre të sekuestrojnë. Edhe me një gjyq që kanë bërë, një gjyq para ca kohëve që e kanë, por nuk kanë bërë gjyq, kanë dënuar njerëz kot anonim, se ne s'kem qenë përfaqësuar në gjyq. Por mendoj që ne prandaj jemi 5 kartona në parlamentin shqiptar, që do t'i vëmë para përgjegjësisë të gjithë ministrat e jashtëm, sidomos të që kemi tani këtu përpara, pasi e thash dhe në fjalinim tim sot që ne kemi një vit kemi ndëjë për të respektuar shteti shqiptar, pasi dhe Greqia kishte presidencën e radhës, pasi shteti shqiptar të gjitha shtetet e shikojnë si gogol Greqin, kanë frikë nga e vërteta, do të thonë, kjo është problemi jonë. Ligji i luftës duhet të hequr. Jo të presim, sarë na vi përbalë, themi një fjallë le, sarë vemi atje të thonë një fjallë ata, njëri për avionit vjen Tiran, Airi në Athin, apo Anasjeltas, dhe në fund letrat rinë dhe fjallet atje ku thamë. Ka një lloj tërheqje në fakt ndër vitet Tiranës zyrtare kashi Greqisë, ndoshta për të mos ndjekur shembullin e Maqedonisë, që edhe procesi i integrimit Shqipërisë bllokohet, siç është rasti i Maqedonisë për shkak të emrit, ndoshta kjo mund të sillte një konflikt direkt me Athinën zyrtare. Kjo ka qenë dhe heshtja jon e këtij viti të deputetëve, për arsye kemi respektuar parlamentin shqiptar, që mos të beshim ne pengesë e statusit. Ja dhe statusin e morën. Çfarë do na thonë? Darëse s'la hape bisedimet, bisedimet mund të hapen për 2 muaj, mund të hapen për 2 vjet, mund të hapen për 10, për 20. Edhe statusi, çfarë status? Statusi është një, si pune ati që të kanë ftuar në dasën pas 10 vjetve. Për këtë sy e shikojnë. Ju në fakt sot, zotit Tahiri, përdoret edhe një batut në fjallën tuaj në kuvend, duke folur, duke referuar marrëveshjes së Çezit, pse jot mos shpenzohen 5 milion euro edhe për një gjyq ndërkombëtar për çështjen e çamërisë. Në fakt, në këndvështrimin tuaj, besoni se kjo mazhurancë ka vullnet për të ndërmarrë hapa konkret për çështjen çame? Të paktën me sa keni parë aktualisht. Nuk mund të them që jam i ri në parlamentin shqiptar, se kam legjislacionin e dytë. Por, unë kam filluar të besoj të vetë vetëja kur i shkoj gjëra të bëra. Nuk e kam as me këta, as me ata që i ikën. Problemi është ky, se në çamëri kanë aq shumë prona, se sa më shumë nga ajo borxhi Çezit. Dhe një gjyq ku ti heqi shqiptarët nga ky ligji famshëm, ose çamët që s'kanë qenë bashkëpunëtor, se s'kanë qenë asnjëherë bashkëpunëtor me Gjermanin, si që dimë dhe ne që çamët s'kishin asë qeveria, ca kërë pleqë kanë qenë të vendosur, dhe ata ishin gjithë qeveri si e çamëve. Por, nuk është kjo, për çamët kanë qenë që në 24 në ta kundra çamëve, se po të deshen, e meri një batalion, dhe fusin si që futën në Kosovë, si që futën në Jugoslavi, pëse nuk edhe dhe çamëri këta. Ti dimonin çamët. Po për kundra zi, morën i futën në përkampe dhe ata dy nacionalistë që ishin i morën i varën dhe më vonë pastaj dhe këta që gjasë me ishin luftëtarë me këta të Mesejko, këta Oseko, që e të burat deruar. Dhe këta posuan fatin e tyre që të usoli bashkimin e këtyre. E qartë, si pas jush, cilat janë hapat konkret që duhet ndërmarë për ta zgjidhur çështjen? Përveç heqjes ligjit luftës, apo është vetëm ligji luftës kleçka që e pengon si dhe çështjes? Zgjidhja çështjes, numër 1 është zgjidhja dy parlamenteve.
iniciativa e parlamentit grek, iniciativa e parlamentit shqiptar. Në qoftë se shteti shqiptar do të angri zërin në Bruxelles, do të angri në diplomacinë e saj, do të angri në të gjitha institucionet e të drejtave të njeriut, se e drejtë e pronës është e drejta themelore, kartës universale e drejtave të njeriut. Atëre, ne do të kemi një hap produktiv kësaj zgjidhje. Ne po shkojmë në Europë. Apo jo, çamët kanë vite në Europë. Se është brenda hartës së Evropës. Kjo Evropë, në qoftë se ne nuk na jep të drejtat, të na kthej pronën atëre për këtë Evropë plasim. Për atë Evropë që sot bllokon ata pleqt për toponimet, apo të rinë, të vjetrit, nuk i lë të shikojnë shtëpitë e tyre. Në Evropë vetëm për demokraci. Se në diktaturë ishim, edhe i dalon shpejt to. Kjo është impresim ne nga Evropa. Të na kthej pronën, të na kthej të drejtën tonë. Ne sot e kësaj dite akoma ata merren me ndrim emrash. Ka një marrëveshje në fakt për çështjen e toponimeve, që është arritur... Si këto marrëveshje të akoma si ja është arritur. Ata me sa di unë toponimet i kanë çuar dhe në Kombet e Bashkuara. Grekët, kur kanë bërë regjistrime. Tashi kërkojnë që t'i bëjnë kështu si në modën e tyre. Po si mund t'i haqin aty 80 vjeçari të emrin ku aty i thotë Vën Lindi Arpic Çamëri. Unë do të them që nuk ekziston Çamëria. Ai duke hequr atë i ka gjithë të drejtën e fshatit, të drejtën e pronës. Kjo është strategji greke. Që janë me hapa shumë të gjata. Në fakt, mënyrë të vazhdueshme Athina zyrtare është përpjekur ta minimizoj edhe ta sfumoj këtë çështje, madje duke deklaruar se nuk ekziston, nuk ka një çështje çame. Cili është qëllimi sipas jus? Apo thjesht shtyrja në kohë e problemit? Çamëria dhe bregdeti i Çamërisë është pjesa më e bukur. Si po të them, Greqia ka ishuj, ka Çamëria dhe pjesa e Çamërisë nga Preveza, deri në Gubelic, është i bregdet i artë. E thash dhe sot, çamët janë përzën si musliman, më te për ka qenë një luftë fetare. Çamët janë përzën dhe në sytë e aleatëve, kanë që. Me sebepi që po luftonin Gjermanin, i hyni vrani dojnë dhe këta dhe dojtë lanë shpite tyre. Dhe për t'i equr si popullsi muslimane. Ati e mbetën çamët shqiptar ortodoksë. Po që kanë hequr ata, pasi i këmne u morën me ata. Ata dhe sot e kësaj dite janë të terrorizuar, po kanë filluar ka ca vite po flasin tash, po lëvizin dhe ata. Kemi një kostilon që shkruan libra, që fletur. Dhe atje ka filluar një farë aksioni, se nuk i kanë përfshirë në qeverisje. Janë spostuar paka shumë. Kanë qenë gjithmonë të përbuzur. Shumica i kënë emigrim Gjermani, Belgjik, ato vitet e para. Sot që janë këtyre nuk i lënë, ja u kanë zë shpit dhe atyre pjesërisht, nuk i lënë të përfshirë në qeverisje, nuk janë të përfajsuar. Vjeri ka lënë në i minorancë, që dhe ata ndihën vetën. Biles ka patur raste në Amanë në Kurdovini. E qartë, po miratimi rezolutave në parlament, zotit Tahiri, me gjithë të është luftuar shumë për to, ka sjell në i gjë, ka sjell në i zhvillim pozitiv? Një rezolut, si që dhe detyrat që i gjeni parlamenti. Dhe këj parlament do t'i zbatoj të dhe, kemi traktatin e misis. Po e presim. Kur do t'filloj pun traktatin e misis? Pasi ka shumë vite që shkujar. Doj 10 vjetës ka dojë. Në fatin e ti. Ska filluar akoma. Pra ndaj dhe sot e përmënda kjo, nuk do t'i lëmë që këto të rinë lafe. Po, as letra, do t'i ndjekin vetë nga mbrapa. E thash që parë, për një gabim, për një histori, qezi. A, dhe i pagojnë 98.000, 95 milion e euro. 95 milion e euro. 95 milion e euro. Për qubën, përse një gabim njërzor, që zhvati dy e shtetit. Qezi, dhe ku punoj dhe tani qiku. Apo jo, po pse e krasohet me qezit to pronat e shqiptarve të Çamëris, a pronat e gjithë shqiptarve. Po pse nuk kemi kontribuar ne si komunitet Çamëtu, ke pjesë më të madhe të biznesit.
taksa pagus në maksimum. Atëherë shteti shqiptar duhet të vërë avokat, ku ky avokat ta hedhë në gjyqë, në arbitraj, të merë me sanksione ndaj Greqisë. E kupton ti që në Bruxelles abite të gjithë sa fillon ja u zë, në gojë çështjen çame, sa fillon ja u zë. Në fakt, ne nuk e kemi kërkuar se kërkojmë dëshim kufish. Se e kuptojmë atë. Ne e kemi kërkuar porim të pike pronës. Prona, shpia, qa po kërkojmë më te, për shpinë e babaj tim. Asi një gjithë që më takon. E qarë? Për të përqendruar pak dhe tek aktivitetet edhe ceremonit që ju keni zhvilluar dhe që pritet të zhvilloni për javën çame. Atëre, jemi sot ishte, jemi dy ditë para përfundimit. Sot në Vlorë, në ora 8, kemi një koncert të madhë në Shesh, të Shesh i Pavarësia. Baron koncerti ka patur. Nesër, si pas organizimit nisemi për në Tiran, ku do të ketë një pjesë marrë shumë të madhe, marrë ashti dhe të ftoj sot edhe deputetët e opozitës, ku i kemi aleat, dhe të opozitës bashkë. Nesër në ora 6 tek Sheshi në Teroza, bëhet një miting protest shumë e madhe, ku do të flitet qamërin dhe vanërujmë ata aktivitetin tonë që e kemë bërë gjithmonë që a votë, po me që ishte 70 vjetore, e bëmë në Tiran për të sensibilizuar më shumë para ambasadave, para turbidumatik. Pra nuk do të ketë më marshim në që a votë këherë? Do të ketë. Do të vazhdojmë ditën e shtunës, do të shkojmë në që a votë. Po të thjeshtë e keni zhvendosur këherë në datë, sepse data fiksë është nesër. Po, dhe 70 vjetori do bërë këtu në Tiran, pasit i sensibilizojmë. Pastaj është ditën e shtunë marshimin që a votë. Ditën e shtunë do të jetë një më tepër një vizitë, si që kemi bërë gjithmonë. E qartë, për të folur pak edhe për statusin, zotit Ahiri, me që forca juaj politike ka fjallën integrim të emërtesa, e sa ju si e vlerësoni marrën e statusit, qëfar do të sjellë të mirë për Shqipërinë dhe qëfar duhet bëni ju tashmë si politikan për të shkuar drejt çeljes negociatave dhe për të përparuar për qytetarët shqiptarë? Atëre, dihet që në Evropë dhe marrja statusit dhe shumë detyra për qeverinë në ratë parë dhe për parlamentin, dhe detyra që është një punë më madhe nga kjo, se vetë ftesash, por ka dhe ajo ato 5 pikat e saj. Ku parlamenti, qeveria do të bashkëpunoj me opozitën, dhe ti qojnë gjërat se statusi dhe hyrja në Evropë është për gjithë shqiptarët, nuk është aset të majtës, aset të djatës. Poshtë të gjithve. Dhe këtu i takojnë që është pjesa e politikës kjo. Por për pjeket për të mëdha duhet e bëjë sigurisht qeveria. Qeveria, ajo është që të... Pasaj, nuk i dhjetë se do t'i hapi bisedimet me këta që janë sot apo me ata që do vinë nesër. Mi afton dhe atyre po të vinë nesër apo këtyre që janë sot prapë statusisht shqiptarve. Nuk është se do hynë vetëm të majtët apo të djatët në Evropë. Hynë gjithë shqiptarë, dhe është dhe të mirë gjithë vëndit. Kemi nevoj të këbushësia, kemi nevoj të këpeshkimi, kemi nevoj në shumë fusha. Edhe për zhvillimin ekonomik. Zhvillimin ekonomik. Për të përqendruar një tjetër çështje, koalicioni PS LSI 9 muaj, më shumë se 9 muaj, në qeverisje e një vlerësim tuaj, edhe pse do duhet ndoshta një analizë gjatë, duke u përqendruar te situata e sigurisë, me që edhe sot kishim një ngjarje vërtet shumë të rëndë, një krim në zemër të bllokut, një biznesmen u sukseshëm, një bankier që ekzekutohet në zemër të Tiranës. Është një krim dhe një njeri shumë zotëri, se kam njohur dhe nga afër. Kjo është një ndodhi rëndë, si që dini sot e ka dënuar si biznesi, si politika, kanë folur gjithë. Në mes të ditës, në mes të qëndrës të Tiranës, siguria duhet jetë me vërmëndshme, e kanë djekur, do të punoj, por nuk bedhe siguria kanë një buaj Lazarati, se zve bërë Lazarati. Në fufare pande Lazaratin se si shte brënda.
Argat do kënë qënë dhe atat Lazaratit. Parat dhe ashashit do të të kënë cili tjerve. Se s'pat të kështë e bërë në një qudit në njërë. Sa shpit vjetra ishë. Bloqje, kapanone. Do të ishtojnë më shumë vëmëndje dhe krye qytetit dhe luftës kundër krimit. Si kudo, nuk është vetëm në Shqipëri. Po Shqipëria është e vogël edhe bie krime bëj kudo. Unë ju falenderoj zotit Tahiri për këtë bisedë bashkë. Edhe unë ju falenderoj juve. Isha me deputetin e PDU, zotin Dashamir Tahiri, folëm për javën çame dhe pak në fund për aktualitetin, zhvillimet e fundit. Unë ju falenderoj dashur miq, ju kujtoj se për të informuar çdo moment të ditës ju mund të klikoni në faqen tonë të internetit oranews.tv, aty do të gjeni informacion që updatohet minut pas minuti. Ne bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit.